partit në Shqipëri, edhe PD-ja edhe PS-ja, gjatë tyre 30 viteve, kanë induktuar negativitet të njëra tjetra, sepse nuk pati garë në Partinë Socialiste, dhe kjo induktoj mungesën e garës tek ne. Dhe leadershipi i Luzimbashës, unë nuk du të mirë me të, sepse është historie mbyllur. Ishte disaster, ishte shkatrus për demokracinë. Okay. Ne për shkak kemi pas edhe përpara kemi çeduar, po deri në 2015 ne kemi pasur gara. Momenti që ne fituam zgjedhjet e 2005-s, më fali, filluan e Partia Demokratike të mos funksiononin forumet, mos kishte gara, pra filloi një rënje. Pastaj në 2013 ajo shkoi në zero deri tash. Kështu që e lidh edhe me atë që tha Eli përpara që nuk kanë Parti Demokratike. Jo, kanë Parti Demokratike, patjetër ka. Por çfarë ndodh? Por të gjitha ata që dëshirojnë për qenë kryetar partie, duhet të kenë gar. Ky është problemi. Aty s'ka pasur gar. Nuk ka pasur gar. Prandaj edhe është kjo situatë që ishte. Edhe kur kandidoi Editi me këto kolegë të tjerë, nuk kishte gar. Pse? Se çfarë ndodh? Që janë seksioni, që janë grup seksioni, janë të emrurit e kryetarit të radhës. Dhe ata nuk lënë garë, as për kryetar seksioni, as grup seksioni, as kryetar dege. Pra mungon gara, që nga nivelli bazë dhe nivelli qëndorë. Kjo është problem shumë i madh. Dhe një ndër sfidat e Selibris kjo është. E qartë. Për të hapur garën.